Jemi kthyer me pjesën e dytë të qyshiu Paralajmrova e kemi Oriku në studio, Orike Ashorin bashkë me trajnerin e tij Fatos Ademin, por edhe Lorikun i cili ka realizuar një sturje fillimisht me Orikun duke e thënë që është Messi i ri i Kosovës, edhe për ngjan. Unë kam thonë kjo është lojtari që për ngjan me Messi po i pëlqen Ronaldo. Për vjen marrë në këtë moment. Orikun e ka përzgjedh Akademia e Barcelonës. Është një sukses shumë i madh qysh në moshën 7 vjeçare. Qysh po të mëmuni? Mirë. Shumë mirë, a? A ke ushtru shumë për me mri? Po, shumë. Në Akademi, qysh tanë, kur, përshku më pak lojen qysh ke kur të përzgjedhën? Sigur, e ke pas veshti topin, apo? Po. Veshti ke lujt. Kalzona diçka pak, qa ki bo aty? Kalzona pak qysh të kanë shtimi ndru patikat e futbolit. Kalzona të regana? Trenir i Spanjës më ka thonë, pse i ke vesh kopoçkat me cërështat, tani une në isret i kom ndru. A i ke marrë me mesën? Ja, ja, ju, da i ke marrë. A i halo me Ronaldon, a ta shi e bu me Barcelona në krejt me mesin? Ja, me Barcelona. E ki ndru ta shi e bu me Barcelona? Barcelona e ka jep mundësi të artë. Për ndryshë, Oriki është super talent, po nuk mund është më konë super talent, po e pas një super trener. Pikrisht ato, edhe dishtë anë e thonë, e kemi Fatusin, i cili për post talentit du të me qenë edhe një trener që ushtron e dalon fakt këtë talent edhe mandej e zgjeron pak më shumë. Kër ka ardhë Oriko, qysh e ke vrejt mesin e gjitha lojtarve, futbolistve tri aty, që ka talent për këtë punë dhe du të me morë në ashtë pak më shumë? Detyra kryesore e trenerit është fëmijëve mi ofrojnë një ambient të tepër familjar. Oriko është lojtar i jashtëzakonshëm i cili manovron shumë mirë me topin, një futbollist i cili e bën diferencën për dallim prej shokëve të tij dhe s'ka dyshim çdo trener po të ishte në pozitën time do ta ndinte veten krenor dhe të lumtur që ka një futbollist të tillë. Aq më i lumtur jam kur në mesin e shumë futbollistëve të tjerë është i përzgjedhur edhe i stafit nga Barcelona. Shpresoj që me talentin që ne ka do ditë ta transferoj, domethënë ta tregoj edhe atje në Barcelonë në kampin e avor që do të mbahet në janar. Kjo është edhe merit e juaja. Në fillim kur ardhë, qysh ka qenë Oriku? A ka pas me njëherë talentin edhe a ka qenë ma shumë në solm, apo qysh e ke arrit me pozicionu se ku e për cilën pjesë, cilën zonë është Oriku? O shumë letë me identifiku talentat e tijlë, sepse vetë fakti që kjo manovron shumë mirë me topin, në më thonë, levizjet e ti kanë qenë ato të cilat e kanë binë trenirin që vërtet kjo e banë diferencen mes shokve të tjerë. Oriku, në momentet kër është ardhur si 6 vjeqarë, dhe më thonë, ai ka fillu të e nje vetëm topin, e ka njo vetëm topin dhe askën tjetër. Mirë po, për mes topit, ne jaf kemi ofru një ambient tepër familjar, dhe më thonë, qëllimi kryesori i se cili trener është që fëmijëve mi jaf ofru një ambient shumë të mirë që di me dhonë maksimumi për me avancu, për mu avancu në futbol si njëri ndërsporet dhe ma kulmore në vendin tonë, e para, e dyta, do të me lonë sa ma shumë e punu me topin, sepse për mes topit e realizon idejnë e ti që ka. Kjo ka qenë, dhe më thonë, formula që e keni zbulu, po besoj që keni me zbulu edhe plot talent të tjerë, ka fillu me Orikun, kjo do të... Jo vetëm kjo, po më starojmë që në mesin e, se ne egzistojmë si shkollë nga viti 2006, gjatë kësoj periude kemi pas disa rezultate solide, më starojmë që një prej lojtarve që tash më banë barën kryesore në Komtarën Shqiptare është Ilber Ramadanit, cili për 7 vite ka qenë pjesë e shkollës tonë. Pra përveç Ilber Ramadanit, janë edhe 3 lojtarët me sfushurë kryesorë që luajnë në Prishtinë, është Drilon Islami, është Albin Krasniqi dhe Gendret Salio dhe ka shumë futbolistat e tjerë. Dhe Oriku është futbolisti i cili inspirohet nga ata dhe ndjek rrugën dhe hopat e tyre. Po vlenë të theksohet që Ilber Ramadanit si pjesë e Komtarës Shqiptare dhe Oriku janë të njëjtit fshat. Fshati talenta. Fshati i talenta. Shpresoj që edhe këtë ndjek hopat e ti në mënyrë që ta prek Evropën edhe kësi. Ko ka zonë ashta e talentave të futbolit me shku me eksploru, si në pejë që që kemi për judo, paskëm edhe për futbol. Êshtë një zonë ku vërtet ka pas futbolista gjithmonë. Pavarësht që ata nuk kanë mërrit dhe me dhonë ka talent më nëna. Më nëna së i zonë ka shumë talentum që din me dhonë maksimume. Orik, për du me të pytë se... Apo
apo ki emocione ta shikime shku atje në akademi? Apo më shdite që du të me lonë ashta pak familjen, anash? Ka pak. Ka pak, po kryesoria te e ki futbolin për para, apo ju? Pa. Si cili futbolist synon me lbotash? Si cili futbolist ki qef me lujt? Si. Tash është mes Messi të dhe Ronaldos. Ajde pi heki Messi në Ronaldon, një tjetër. Cili është një tjetër pa Messi në pa Ronaldon? Cili të pëlqen tjetër? Mbappeja. Mbappe. Mbappe. O Peter Al Madridi. Apo ata mërë mendja urek me dollë që me top pak mi bo do manovrime? A mundesh mi bo? Hajde. Hajde. Dhe iso Riki delë që ati me top, qështë është Riki me bashkëlitarët e tjerë? O shumë i shëshrushëm. Qështë i hecë, po mëndoj bashkëpunimi? Shumë mirë, egzistën një atmosferë shumë e mirë brenda përmenda klubit, se cili futbolist e përkrojë Rikun, po edhe njëtën gjohet bon edhe o Riku, më thonë duke qenë kështë të bashkuar, mu me realizu të gjitha objektivat që i kemi para pikës. Edhe pse këta shumë të vogël që objektiva nuk ka, po me rëndësi është që ne duhet me prodhu, me punu shumë mirë në mënyrë që me prodhu rezultate pozitive në tarë në tafërt. Për, Origo thatë që ka ardhë në moshën 6 vjeqare, tash është 27 vjeqë, për një vjetë kene arrit me nëzirë talentin në pa edhe me pas sukses me to, apo ju? Në gjë janë tre faktorë që ndimojnë futbolistit për me jesë për para. E para është puna që e bënë kjo, sepse nuk mjaftojnë vetëm 3 orë njaftë stërvitje, po duhet me punu edhe jashtë seancëve stërvitore, sepse kjo duhet me ndjekë edhe hapat e futbolistëve të mëdhajt, të cilët nuk kanë ardhur rastësisht tash në si talenta, pra nuk mjafton vetëm talenti, po duhet edhe punë e vazhdueshme. Përveç punës duhet edhe një pushim shumë i mirë, përveç pushimit duhet edhe ushqim i mirë, sepse do të jetë një ndërtim i muskujve shumë i mirë, sepse sot futbolli ka evoluar gjë që i ka zvogëluar diferencat mes ekipeve të mëdha dhe ekipeve të vogla. Një lënë edhe për futbolista, një ndërtim i mirë i trupit, domethënë do të jetë një ndër faktorët kryesorë që ndihmon me ecë përpara. Por janë edhe shumë faktorë të tjerë, aspektet psikologjike, aspektet teknike, taktike. Disiplina. Po. Jetoj driblu dhe kamera. Shkruna pak. Topi është pak i madh për këtë grup mosh, prandaj këtu nuk mundet me shumë topin. Merre topin me dorë, hajde ulu këtu tek Arika ku ke. Tani më vonë dalim më pak linj. Po shkruna pak momentin kur ndodhi përzgjedhja, kur të kanë lajmëruar edhe ty si trajner, po edhe Orikun, çyshën një, sa ka qenë i gëzueshëm ky lajm për juve? Normal, është një reklam shumë e mirë edhe për shkollën e futbollit, sepse kjo na inspiron edhe neve si trajner që të japim maksimumin, që të punojmë edhe në të ardhmen, sepse vetë fakti që këta zgjedh kjo do të thotë se ne si shkollë e futbollit jemi në rrugë të mirë, po me prodhu talenta shumë të mirë dhe jemi një shkollë ndoshta numër 1 në regionin e Ferizojit, ku prodhojmë talenta, sepse nuk është vetëm Oriku. Ska dyshim, thash gjithë trener, po të ishte në pozitën time, do të ndit në vetën krenore, dhe pse unë kam qenë shumë i bindu, se me talentin cilin e ka, për moshën cilin e ka, levizjet magjike cilat i ban, levizjet manovrimet me topin, unë kam qenë shumë i bindu që Oriku dhe tjetë një ndër lejtarët e përzgjedhur, edhe pse konkurenca ka qenë shumë e madhe, sepse në mesin e 300 vetëve të përzgjedhën vetëm 3 futbolista, kjo është një krenari shumë e madhe. Edhe në mesin e ty në Oriko, Orika e gëzu shumë kërë ka thonë që kime lujtë në Barcelona? Po, shumë. Kime fillu tash në akademin e ty në, apo më tregon, a ke dojshë vetë me fillu futbolën, apo ka qenë ide e dikuj tjetër e mande i ty të ka hinë qef? Vetë këm dojshë. Vetë ke posë qef? Prej kur, prej cilës mu është luna, lunë prej i vukëll futbol? Prej 6 vjetë. Sigur të mahal krejt i ke lonë pa top ke lujtë veçte edhe mandej të ka dosht me shku edhe në trening për me pas ma lujtarë ma të mirë për bola, po? Mu ma shumë pëmdu kërë si Haaland, sësa si Messi ose Ronaldo. Qa shtu bjëndë? A të pëlqen Haalandja? A Haalandja? A Haalandja të shumë bape? Bape. Të dhët. Në është ta të përngjohë ma shumë si Haalandja. Është diçka që duhet me cek, Oriku normalisht në mbështetjen e ka shumë trenerë, po e ka dhe mbështetjen e familjes, unë e sha prindin e vetë, Kenhanin, për vërmendin me emën, non stop është mra patina. Ku është kjo, është dhaj. Po për krojën familjarë është problem me e bo, diçka normalisht tana ajo dërzohet në dorë të trenerës, edhe treneri bo si një prindi dytë, po për krojën familjarë është maksimale, po që apë du me vetë në trenerin është se na kena po talenta non stop, edhe në Kosovë ka konstant talenta, po gjatë rukëtimit të tyre, po shpresojmë që me Orikin, mësë me ndovaj sen, nuk kanë mri me shpërthy me bo atë entuziasmin që e presim krejt. A eksiston një do këshila që ju tash me një aja për Oriku që këmë ndjek atë unë e thash pak maherët,
janë disa aftësi motorike dhe në kodrë të atyre aftësive motorike, janë forca, qëndrëshmëria, shpejtësia, koordinimi, agiliteti. Janë këto aftësi cilat duhet mi pas një futbolist për me qenë futbolist komplet. Por prap nuk mi aftan vetëm kjo. Duhet me qenë aspektet teknike, aspektet taktike. Nuk mi aftan vetëm kjo. Duhet me lujt futbolisti, duhet me mundu me lujt me dykom. Por nuk mi aftan vetëm kjo. Janë ona psikologjike, janë shumë faktor të cilat duhet me qenë bash për me qenë futbolist komplet. Pa i pas këto, sepse konkurenca mbranda për mbranda, po flas në top 5 ligat më të mëdha evropiane, në bazë të seminarëve të cilët i kam ndjekur, domethënë një futbollist për me konkurruar me një pozicion në një ekip profesionist, domethënë 1 në 5000. Mm-hmm. Imagjinoj çfarë konkurrenca është e madhe për me deportuar në një klub prestigjioz siç është Barcelona, Parisi apo kota diunë. Domethënë po flas për 5 ligat, sepse konkurenca është shumë e madhe. Prandaj duhet punë, sakrificë, angazhim, mund për me arritur objektivat të cilët i ka një futbollist. Prejt, storjeve të para e përmenda më herët që Oriku i ka pos, ka qenë prej Lorikut. Që të përmenda dhe ti muni që një person, një talent që e ke zbulu në ashtë në teren, ka arrit këtë sukses? Êshtë, tash na kena qef krejt, mi pos, normalisht këtë mi pos, ato të parat, na më konë që e kena zbulu, po Orikin më realisht e kom pa në TikTok. Plus që ti vetë i e marrë me futbol, ke lujtë dhe... Dhe si e kom po, më ka fascinu me një herë komplet. Normalisht në e në gëzumë se përshamë në e këna pas edhe dënë shëgrovën pitë parve që e këna bu intervizën edhe Milet Rashticën dhe përshpresojmë që edhe Rike me shku rrugëve të ty në pse jo edhe me i kalu, me u bo një orek jashari i ri që kanë me full këtë bota për ta. Është një knajsi të jetë e madhe kur këna pru që bim non stop kësi sanët bukra dhe që Kosova ka talentat të tilë si Rike. Rike, krejti kemi sytë në ty. A kime nga bo krenar? Po. Në fund të fund, po du me të pytë, te kam, a kime lytë për përfaqësuesën e Kosovës? Po. Po. Dhe me thonë, munën me logaritë prej tash në ty. Falëndiri shumë. Dhe ashta mund, do një me bo një lojtë fundit ju bashkë. A për ta mërmendja? Unë nuk të lëshoj, vesh. Hajde për mbyllje, e bojmë edhe një lojtë fundit, e derisa e presim edhe Emir Zaimi në studio me ofertën më të rritë Art Motion. Rarë, faleminderës, knaqësi gjithë herë edhe përshpesoj me nëzirë me vazhdu, punën e juje me nëzirë ala ma shumë talenta që nëzbordin fëtyrën si Orike edhe Ilber Ramadanit të tjerë që i ke posë. Faleminderit, do jam e njës, respekti. Shumë faleminderit edhe njëre. Hajde ore këllim pakën e të ishtë, kësat ma vjenë nësë këtiri tjetër. Yeah, loving me was all you tried when you were around. I've been told too many times now, but somewhere.